Sjena pa përgjesh me Ministrit të Financave duke të nduar me çdo kusht të marë bugjetin e komunave, na pa mundëson ne që t'jemi konstruktiv në seancat kuvendit. Ministri nuk e kupton se ligji për bugjetin është ligj me karakter të afatizum vjetor. Fillon me 1 janar, përfundon me 31 çdo viti. Ky po thot pse se keni citu ligjin e vitit 2022, 2021, 2020. Nuk ekzistojnë, janë me afat skadimi. Prandaj pa aftësia dhe qëllimi i ti i keq, po na bjen në një situatë ku ne refuzojmë edhe të komunikojmë me ta. Prej sot, grupi parlamentar i LDK-s deklaron se nuk merr pjesë në asnjë votim në seancë, nuk merr pjesë në votim të marrëveshjeve ndërkombëtare, nuk merr pjesë në votim në komisione dhe nuk do të shqyrtoj shumë shpejt edhe çështja në marrjes pjesë në votim në kryesi, sepse është puç institucional, kopja e bugjetit të komunave cilat janë të hyra vetanake, sjellja të kanjoze, me qëllim ofendimi, me qëllim përfitimi, me qëllim blokimi, për ne është e palijushme, e patejkalueshme.